Kanceri i gjirit dhe i shafës së mitrës janë kthyer tashmë në sëmundjet që po marrin gjithmonë e më shumë jetën e femrave. Por pavarësisht kësaj, kontrolli dhe kujdesi shëndetësor nga ana e vetë femrave shpeshherë neglizhohet. Fakt ky i bërë me dije nga mjekja ginekologe Diana Çuberi. Vlora rezulton me një numër shumë të ulët të check-upeve për ekzaminimin e kancerit. Sipas mjekës Çureli, vizita dhe kontrolli për kancerin e gjirit apo shafës së mitrës janë esenciale për një shëndet të mirë të gruas. Vendin e parë e zën kanceri i gjoksit dhe duke u pasuar nga kanceri i qafës së mitrës. Këto lloje kanceresh, në qoftë se do të kapen në stadet fillestare të tyre, atëherë janë trajtimi i tyre mund të jetë i suksesshëm. Çubeli ka theksuar rëndësinë e kontrolleve të herpashershme, kryesisht për femrat seksualisht aktive. I këshillohet të gjitha grave të bëjnë duke filluar për kancerin e gjoksit. Është shumë e rëndësishme vetë kontrolli. Si bëhet ky? Vajzat që 20 vjeçare duhet fillojnë të bëjnë një vetë kontroll të gjoksit duke e njohur strukturën e gjoksit të tyre. Dhe kështu duke i kryer këtë kontroll çdo një muaj, pas ciklit menstrual, ato ditë 3-4 ditë pas ciklit menstrual, ato do jenë në gjendje të kapin edhe në ndryshimet më të vogla. Gjithashtu, është e këshillueshme që të kryhet minimalisht një herë në vit ekografia e gjoksit, sidomos në moshat e reja. Dhe në rast se në ekografi pastaj dalin problematika, shifen problematika në këto mosha, atëherë rekomandohet edhe mamografia, por kryesisht mbi moshën 40 vjeçare. Më parë nuk ka vlerë. Mamografia nuk rekomandohet. Çdo vit në gjithë botën preken mesatarisht 500 mijë femra nga kanceri i qafës së mitrës, e qindra të tjera humbasin jetën nga diagnostikimi i vonuar.